Mi qasje realisht. Pas vizitës së këtyre dy shtëpive, tani do të shkojmë edhe në shtëpi tjera në sektorin e Amvisërisë të bëhen inspektime të rregullta. Jo çdo herë i shkyçim nga sistemi i furnizimit me ujë pishëm nëse gjithçka është në rregull, vetëm në ato raste ku ka kyçe ilegale dhe ku ka borxhe të mëdha. Këto dy shtëpi që ishin gjithçka në rregull dhe po shpresojmë që edhe në shtëpinë e radhës do të jetë gjithçka në rregull. Atëherë vazhdojmë aksionin. Kemi ardhë në shtëpinë e radhës ku po bën inspektime rutinore e që janë ditore. Tani, po kontrollohet puseta ku e ka vendosur ujmacin konsumatori. Si pas lexuesit të zonës, më par është shpërndar fakturat tek konsumatori dhe çdo gjë është në rregull me të. Tani vazhdohet me kontrollat e radhës, e ku ndalemi tek shtëpia e një mërgimtari. Këta të fundit nuk gjenden në Kosovë, mirë po, kjo nuk e pengon ekipin kontrollues që të bëj kontrolla për qark shtëpisë. Ky zotriu, djali i këtij jeton jashtë Kosovës. E ka ndërtu shtëpinë, e ka vendosur ujmacin, mirë po ky u ndal në rrugë ta parashtroj një pyetje për ne se a duhet dhe kur duhet ta regjistroj ujmacin. Ujmacin si të vjen djali nga jashtë, është mirë që të vjen në ujësjellës dhe ta regjistroj ujmacin në mënyrë që të mos jetë ilegal. Çashtu, veç edhe deshta më kallzu që po. Keq përdorim shkollë, ora është në rregull. Në rregull, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Edhe ju. Faleminderit. Në rregull po. Kështu veç se është në rregull ku punon dhe ku hidrofon. Në disa lagje me veturë e në disa të tjera edhe në këmbë. Gazetari Lajfit, por edhe zëdhëncja e KRU Prishtinës, Arjeta Mjeku, vazhdojnë në shtëpi të tjera. Këtu, i zoti i shtëpis po mundohet që t'ua konfirmoj që çdo kyçje në ujësjellës është legale. Mirë po në këtë shtëpi në Sibobs të Podujevës, ka edhe disa pusetat të tjera që janë të lidhura për të sjell ujë. Andaj mjeshtri i ujë sinjalizuesit sigurohet që gjithë tubat vadit se të jenë në regull. Është shumë e çuditshme, se cila shtëpi ka të vendosur ujmacin e vetë, se cila shtëpi ka të vendosur ujmacin, se cila shtëpi ka të vendosur dhe hidroforin, dhe gjitha këto ujitje që po bëhen, ne e vërtetuam, e verifikuam që po bëhen me ujë të pusit, do më thonë me ujë të bunarit të tyre. Deri më tash, sa shtëpi i kontroluam, fshati Sibobs del të jetë një ndër fshatrat që e kanë gjithçka në rregull, qoftë me pagesat e ujit, qoftë me shfrytëzimin e sistemit të rrjetit publik të ujësjellësit, qoftë edhe ujitjen e kopshteve që e bëjnë përmes puseve apo bunarëve të tyre. Kontrollat nuk ndalen këtu. Shtëpia e radhës është e pabanuar, por një nga fqinjet aty pranë kujdeset që të jetë në përcjellje të ekipit. Jemi duke e bëjë inspektimin rutinor, pra, të shohim se është gjithçka në rregull me ujmacin dhe në të njëjtën kohë ka pusin e vetë përmes të cilit mund të ujis kopshtin. Pasi verifikohen të gjitha dhënat, konfirmohet se një kyçje e ka lidhjen nga uji i bunarit. Kyçjen kanë riprogramim, a? Ja, e ka s'ka borxh, nuk ka borxh. Nuk ka borxh, a? Ja, s'ka. 70 euro ka komplet. 70 euro, do më thonë e pagun këtë pjesën. Nuk ka borxh theksum. Mbi 100 euro konsumatori shkyçet nga sistemi furnizimit me ujë të pishëm. Dhe lënda dërgohet te përmbaruesi privat. Ky ka 70 euro borxh, mirë po vetë besoj që i paguan sepse pas ka paguar me rregullisht faturat e ujit e pas ka ujmatësi në rregull, po ashtu edhe pusin e vet përmes të cilit ujit kopshtin. Në gjithë Kosovën, borxhi i përgjithshëm si në Amvisëri, por edhe në biznese është mbi 45 milion euro. Kjo ka shtyrë kompaninë KRU Prishtina që të jetë më aktive në teren. Presojmë që secili konsumator ta marrë shembullin e juaj se si duhet të funksionojë me sistemin publik të rrjetit ujësjellësit. Faleminderit. Mundësia mirë është se të na është ujë shumë ofër, e kemë secili pusin në për oborët veta, edhe dhe me thonë për ujitjet kopshteve, të bashkeve apo të pendhe, e përdorimi këta ujtë e pusit, nuk e përdorimi ujtë e ujësjellësit, dhe me thonë batlova që është. KRU Prishtina ka në menaxhim 8 komuna, Prishtinën, Fushë-Kosovën, Obiliqin, Graçanicën, Shtimën, Lipjanin, Podujevën dhe Drenasin. Fillimisht falenderojmë televizionin Pronje që jo vetëm të përcjellin aksionet tona në shkyqje,
por ju falenderojmë që gjetët kohë ti bashkoheni këtij aksioni në një inspektim të përditshëm, rutinor me inspektorët tanë, sepse ne nuk të punojmë vetëm të mërkurave, ne me inspektorët tanë punojmë çdo ditë në gjitha zonat e shërbimit.